në gjirën e 6 të Abaligës nga 4 ndeshjet e zhvilluara gjatë vikendit. Në 2 ndeshje fitore shënuan skuadrat vendase, dërsa në 2 të tjera skuadrat musafire. Në ndeshjen kryesore të kësaj gjiroje, Budućnosti e mposhti Cibonën me rezultat bindës 87-64. Hasan Martin me 16 pikë dhe Justin Kops me 12 të tjera ishin më produktivët në fitoren e 5 sezonale të skuadrës Malazeze. Në derbin e 2 të gjiros, në dërmjet të Zarës dhe Partizanit, fitore arriti skuadra Mysafire me rezultat të thellë, po ashtu 72-57. Më meritoret për këtë fitore të Partizanit ishin Markus Pajgje me 14 pikë dhe Ognjen në Jaramas ushtoi 13 pikë të tjera. Ndërkohë formën e lartë këtë edicion e konfirmoi edhe Cedevita Olimpia që arriti të triumfojë në Otim të Primorska me rezultat bindës 90-67. Në fitoren e 5 sezonale të skuadrës slovene më së shumti kontribuan Cody Miller me 15 pikë si dhe Ryan Botright e Filip Krushlin që shtuan nga 14 të tjera.